23 grupe criminali sot kanë marrë një goditje, ka mes tyre edhe drejtues të atyre grupeve kriminale, dhe ndërkohë që duhet ndaj me ju informacionin Europolit që sa po është goditur një grup i madh kriminal që zhvillon të aktivitetin e vetë, sa në Spanjë, sa në Shqipëri, ku njëri që bërtet dhe që ka pasur nderin e madh të jetë ministri i brendshëm i Shqipërisë, duhet që ta përshëndesi kur policia bën punën e vet. Shumë faleminderit i nderuar zoti nënkryetar. Faleminderit zoti Balla. Fjalën e ka kërkuar zoti Xhaferi për procedurë.